Stop, paskizet vitesh, një loj sjetri, pinjol të tyre, çdo orë, çdo ditë, çdo javë, qindra e mira herë, flasin për popullin dhe në emër të tij. Etri dhe përmbysur dhe bitë e tyre mjerarë, nuk kuptojnë aso kohë dhe nuk kuptojnë aso, se popullin shqiptar nuk ka folur kur me zërin e tyre, se kryetar të lirë, se populli lirë, fletë dhe të flasë me votën e bitë lirë, me të cilën, ata nuk mund të pajtojnë kur. Pas përmbysjes së etërve të tyre, me 21 janar të vitit 2011, bitë e etërve që përmbysen me 20 shkurt të vitit 91, ishin të vetmit në Europën e pasluftës që rrethuan me gur, dru, zjarr, eksploziv për përmbysur qeverinë legjitime të Shqipërisë dhe të shtuar. Aventurier, 21 janari, ju mësën ju, se vate e lirë e qytetarëve është me fort, se çdo gurë, se çdo dru, se çdo armë, bitë e tërve hoqisë, pushtet me dhunë,